Meta kthen ligje në kuvend, ndarja në rajone zhvillimi antikushtetuese. Presidenti Ilir Meta kthen për ishqyrtim në kuvend të ligjit numër 102/2020 për zhvillimin rajonal dhe kohezionin. Presidenca argumenton se ky ligj me përmbajtjen e miratuar nuk mund të bëhet kurseci pjesë e legjislacionit të Republikës së Shqipërisë. Argumentohet se ligji numër 102/2020 i miratuar nga kuvendi i Shqipërisë bie hapur ndesh me disa dispozita të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Me parashikimet e ligjit numër 139/2015 përveç qeverisjen vendore i ndryshuar dhe ligji numër 115/2014 për ndarjen administrative o territoriale të njësive të qeverisjes vendore në Republikën e Shqipërisë. Qëllimi i qeverisë përmes këtij ligji është përqendrimi dhe kontrolli i pushtetit vendor nga aparati i Këshillit të Ministrave, ndërkohë që pushteti vendor sipas kushtetutës duhet të funksionojë i decentralizuar dhe autonom në veprimtarinë e tij. Neni 13 i kushtetutës. Këshilli të Ministrave përmes këtij ligji sipas president i jepet autoritet që të vendos se cila do të jenë katër rajonet e zhvillimit dhe kufit e tyre, por se e drejta për të vendosur mbi kufit e njësive administrative teritoriale i takon vetëm kuvendit të Shqipërisë, i cili mund ta bëjë këtë vetëm mbi bazën e asaj që përcakton kushtetuta. Një ndarje e tillë në rajone zhvillimi, kufitet të cilave përcaktohen sipas nenit 4 nga Këshilli i Ministrave në mungesë konsultimi me banorët e secilës zonë, arsyetohet më tej, ka ndikim direkt në mënyrën e orientimit të politikave zhvillimore në këto zona, duke krijuar një ndarje të re të cilën kushtetuta nuk e njeh. Kjo ndarje antikushtetuese dhe arbitrare theksohet se kufizon direkt çdo iniciativë që mund të kenë dhe ndërmarrë në bazë të kushtetutës dhe të ligjit organet e qeverisjes vendore për të vendosur vetë për problemet që hyn në jurisdiksionin e tyre. Në vijim thuhet se ky akt ligjëron ushtrimin e pushtetit politik të pakontrolluar mbi qeverisjen vendore, çka thellon dhe më shumë krizën e rënd politike dhe kushtetuese në të cilët ndodhet sot vendi ynë. Ky akt miratuar njëkohësisht me ndryshimet kushtetuese dhe ato në kodin zgjedhor, shtohet se synon para përgatitjen e forcës qeverisëse për të centralizuar të gjitha burimet financiare dhe ekonomike në ato zona që u nevojiten për dhënien e përparësive politike. Miratimi i ligjit numër 102/2020 krijon struktura paralele, vetëm për të rritur pushtetin politik të qeverisë dhe për të kontrolluar çdo vendimarrje deri në nivel vendor. Duke anashkaluar parashikimet dhe organet e përcaktuara nga kushtetuta, çka tregon qartë se qëllimi i këtij ligji është në kundërshtim me rendin shoqëror demokratik në Republikën e Shqipërisë dhe krejtësisht i panevojshëm për realitetin e vendit tonë. Një akt i tillë po imponohet pas një konsultim, kur bie në dokumentacionin parlamentar deklarohet se konsultimi është bërë në periudhën mars-maj 2020. Ko kjo kur vendi ka qenë në efektet e aplikimit të masave të veçanta për shkak të gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Nuk mund të pretendohet dhe as të pranohet se si brenda periudhës së fatkeqësisë natyrore dhe një situatë të rënduar të një pandemie për shkak të COVID-19 të konsiderosh të realizuar konsultimin e një nisme me rëndësi të tillë. Arsyeton presidenca.